Minoriteti serb do të fitoj autonomi dhe kjo do të jetë pjesë e kompromiseve të dhimbshme që do të duhet të bëj leadership i Kosovës, por dhimbja do të jetë nga të dyja palët. Kështu deklaroi diplomati britanik në ish Jugoslavi, Irland dhe Itali, Sir Ivo Roberts. Si pas ti, nuk ka dyshime se pakica serbe do të ketë autonomi, por jo me të drejtë për të shkëputur. Pakica serbe nga anë e saj duhet pranoj se autonomia i referohet kulturës, ekonomis dhe vetë qeverisjes lokale dhe jo të drejtës për të shkëputur. Kjo është një pilule hidhur që pala serbe duhet ta gëlltisë në këmbim. Kjo do të jetë një marrëveshje vështirë për të finalizuar, por të gjithë duhet mendojnë për përfitimet afatgjata, jo për dhimbjen afatshkurtër, tha Roberts në një intervistë për mediumin serb Demostat. Si pas ti edhe formimi asociacionit komunave me shumit serbe nuk është qëllim në vetvete. E rëndësishme, tha i, është që momenti drejt një marrëveshje përfundimtare të ruhet edhe për këtë arsye ne duhet të vazhdojmë të diskutojmë formën e asaj marrëveshje.